Qeveria nuk ekziston prej 10 ditësh në zonat e përmbytura, por qeveria nuk ekziston as për arsyen kryesore të ekzistencës saj, që është rendi dhe siguria. Siç e dëshmojnë dhe shpërthimet e një pasqishme tritolit në Tiranë ditën e sotme. Qeveri e tillë nuk na duhet. Kjo qeveri nuk është zgjidhja për problemin. Nuk shpalli dhe nuk shpall emergjencën që po ja kërkon një popull i tërë. Nuk e shpall jo se nuk e ka parë me sy Batërdin, po për inat të opozitës. Pande se për i ulet hunda. Për teka tillat një mendësie primitive vazhdon të privoj mira banorën nga mbështetja dhe shërbimet që aktivizohen nga shpallja e gjendjes emergjencës. I privon po kështu nga ndihma ndërkombëtare. Brukseli e tha qartë për mes zyrtarve të saj të lartë, ku nuk e vlerëson si emergjencë qeveria shqiptare për mbytjen në Vlorë dhe në Fierë, si mund ta vlerësoj Brukseli? Ka 110 milion këtë vit. Pse nuk shpallin gjendjen e emergjencës? Pse nuk i përdorin për Fierin dhe Vlorën? Çfarë presin? Çfarë duhet ndodhë më shumë? Deputetët tanë do të kërkojnë transparencë të plotë për këto fonde. Ne kërkojmë dhe ngulmojmë për destinimin e tyre në mbështetje të familjeve të përmbytura. Nga ana tjetër, ne do të marrim nismën për një amendament në ligjin e buxhetit të shtetit me qëllim alokimin e fondeve që janë dhënë për vepra luksi për zhdëmtimin e gjithë dëmeve në zonat e përmbytura. Me keqardhje themi se nuk ka asnjë shpresë për përmirësim. Publiku, qytetarët këtë e kanë kuptuar tashmë. Ky stan këtë bulmet ka. Kjo qeveri këtë bereqet ka. Detyra jonë, si opozitë, për t'i larguar nga pushteti dhe për t'i ofruar Shqipërisë një rrugë tjetër, shpresë dhe zhvillimi bëhet çdo ditë një imperativ.